E, mër bob, mër bob. O, vallaj, kena mu këno, shpasëll sonte. Ha. Uha. Po, valla. A me eshna pa eshna? Ja, valla e bob. Bile pa një kom të lopës. Me konë si bukë s'shkon heq. O lene bukën se unë i sina të dek. Po shyqyr nona ka ka kthy, po jom të desh me fol diçka tjetër me juve. Po vallai e vllau jam çka dush. Edhe për një me diçka kohëve të fundit ma ndryshe je tu duk. Prej vetë tash mos bëna hajgare. E bab, puna është që thash po dihet. E morëm vesh na krejt. S'munat kërkush ma me na unë shkrujt. Kujt mërë m'ja ullë kryt, mërë, ej! Po e vallaj që kë baba Adem, shtatë motra të shoqës mi lëshu, kryt sën m'ja ullë qëti rusës. Ja! Ballë rus. Ani u kry. O, rrini shlirë ju dy, hiq më s'jam një. Për punë babës që mirë, styra ju e dyve. Po vallaj e babën e rri shlirë gjithë, se kështu si ashtë. Po ku e lodhe mërë krytën që ka ndodhë para 40 vjete. A, be. S'foli mo. E ai shaq hajvani pse foli ashtu? O, shaqja nuk e ka ditë. Shaqës ndash me ditë djali jem, ju kanë rujt krejt edhe atëherë. Delinxhi është ai. E qysh o baba edhe hile me thes të shtert. Erdhe dhe deke me shi dreth. Edhe ku? Te baba Adem i Rustës. Te Rusta e vjetër jam, ka menaj. E bre Rus, bre Rus. Po mos e kthe bre birë krejt në pazar edhe ti gjithçka. Jo bre babë, se s'është punë pazari. Ama kur fol qashtu si shoqa, të vjen era gojës tani. Po baba veti paska fajet o Rus. Po po de. Si baba jonë që e ka majtë mshef prej nane. Nonës ja ka majtë mshef për të mirë të sajna, o evlat. Po valla veçaj menim ke ka të lënë me gishta në gojë. Jorgani dul në fund në sallon. Ti thuj çka dush. Nga një klena evlat e mi. Ka njëherë do fjalë mi qitë mejdan, prishin punë ma shumë se sa me majtë mshef. Po veç edhe rrenës vjetër kur t'i del era, ilaçe ban. O Allah veç shyqyr që hjeke prej kreje këtë farë pune. Edhe pse diqysh si me pyka, pa hajt baba jem se mira, mos tani. Jo nuk u dasht mi kqyr pykat po sakicën. E ta dini pra. Sakica jem gjithë ka prerë mirë edhe drejt. Po nuk është që s'ki faj as ti, po nejse. A po a? Qyre çka po ju thom? Ju dy ma mirë është mi kqyr fajet e juve, edhe mos me lëshu llaf, mos me qitë fjalën tej qaty ku tani ma s'muni me kthy te mas. Baba, po do me thonë, gojën me afru e vesht me zgat. Ti bile gojën dush me afru sa ma shumë. Hu, hu, hu. Po kjo dënimi ma i madh për mua, Bob. E ani pra. Që po ta zbuti pak. Zbut ma valla, Bob. Mos u muno pra ti çdo punë me kthy krejt në hajgare se bëhesh bajat dikur. Valla jo, Bob, bëll po më nuk no. Po s'muj me nejtë serioz. Ti për serioz, që e ko e ki? A, be Ruzve. Valla ja hup lezetin çdo nesti. Kush më në ja hup lezetin? Ja, vallaj, veç po duket. Po i bashëm për ne e jam shaher djallë. Ha. A po, bro, Bob? Ha, Daut, çka ki qe tu menu? Veç jam ka menaj Meritë. Veç jam ka menaj. A je tu menu bile për të mirë? A je tu u bo nervoz me najkon? Meritë. Jam tu menu për qato pare që kina në bankë. Po? Nga. E kom menu kështu planin. Edhe sivjet që shkej n'Ulqin me punu. I mledh paret edhe me kqyr me bo naj pazar. Çfarë pazari? Me ja ble çikës një banesë. Ja, që i ko qef, ja blina një tokë dikun, ja binja ma rajon. Kadal, kadal. Jo, Daut. Jo, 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 nuk bën. E pse jo? Pa di bre si knaqet e bën me burrë t'vetin e ko shpinë atë ndreqet i rrite fmija nesër mas nesër bojnë edhe ata fmi çka s'kan ku rrinë aty ti e ke po ata qysh janë aty knaqet edhe shkojnë me na rri me ta. O Dauto, ti s'e njeh çikën tonde. Vallahi e njoh ma mirë se krejt. Jo Daut, ti e don ma shumë se krejt. Me njoft e me dasht ka shumë dallim o Daut. Ani de Meritë kallzom pra ça ka të keqe këtu hajt. Jo Daut, mi ble kurgjo nuk ka të keqe, s'po thom najsen. Ama mi dhon armë n'dorë, Qajo s'o mirë. Qysh more armë? Ka po burrin unë e moj vetë. Po banesa, ku t'u bo ty armë? Banesa, banesë, armën e moj unë. E po Daut, për Kleën, qajo banesë është armë e madhe, edhe shumë bile. O Daut, ti a pe sheh çka o tu ju bo ajo aty në ven shpi t'vet? Halla ka m'i ka bo. E ti po don m'i dhon asaj në një shpi të vetën. Po din ça bon ajo? Po për mirë bre pe bojnë kishe. Po bre unë pe di. Po ajo ja man ma një dhondrit e huna. Jo ma ka ble baba, jo shpia është e jemja, jo ashtu, jo kështu, pi o Daut, veç telashe na del. Po edhe qashtu bre Meritë nuk po muj me po? E valla Daut, edhe ajo duhet mu bo gru. Se nuk po janë veç burrat fajtor gjithmonë. Le të menon pak. Valla unë i kom nimu plot here, edhe kur e ka pas gabim bile. Po vjen një moment që duhet me thonë boll o boll, duhet me lonë mo. Ja, Meritë ti gjithë ma kthen muhabetin ka çika. O Daut, çika jonë është e vështirë. Unë e shpirtin e jap për to. Ama edhe e njoh, asaj veç një fije kashtë i vynë e ta kall krejt venin çka. Valla, unë e kam çudi bre Meritë. E ça po thu me bo unë? Me kqyrë seri, po për ça po punoj unë? Po bre Daut, duhet me punu, duhet edhe m'i nimu, edhe m'i nimu për shpi, po ama jo bash qështu, po pak ma ndrysh duhet, pak ma, ma tjetër. Ja, unë e shkova se nuk po muj me. Jo, jo, kadal, kadal, ku po shkon? Me banesë në xhep a? Me, me banesë në xhep, jo, po po shkoj. Jo, Daut, jo, sot po rrimë në shpi, s'po shkojmë kërka me shti thika Për kot, ma mirë po rrimë qëtu. Halla bre gru ti gjithë ran po fol me mu. Foli, foli rond une, se ti po gutesh, e kur po gutesh, si barut mani mu. Po rri ma mirë qëtu në shpi po rrimë, ma rahat. Ulu, ulu mos rri n'kom. Nona Hajri, apet e kish vnu këcilin, a? Po, na kallzoi Rrusta. Po de po. Ai telallxhia gjithë i pari i jep lajmet. Pse ti deshte me ma dhënë këtë lajm e para? Jo, më, veç po çuditna ku më rrini Rrusta me ju gëzu krejtve. Po, ai s'po dokesh ti që je gëzu. S'kam pse mu gëzu. Ajo veç po ban sene për me tregu që shpia është e sajna. Sen ma shumë. Klea, kuzhina nuk është luftë. Ani nuk është. Edhe kuzhina është luftë. Jo dhe kur shukati, lufta shkan knej. Po, a? A mos nashta e ki edhe ti një copë faj këtu? Po bre, po une. Unë e gjujta kecilën n'tokë. Edhe burrin unë e qita prej dhome. Krejt unë jam tu i ba. Kadal, kadal. Mos i jep shumë. Po a? Po thu mos mi dhona? Jo, de. Jo, s'ki faj ti, s'ki. Vend si ti, me thonë, hajde dalim qytet e pina ka një kafe bashk, ti mirresh me kush ka me bo bukën sot në shpi. Ku? Ku po do me dalë? Ku dush. Me rëndësi është veç me kon na dy. Jo, sot jo. Sot po rrina bashkë të tanë në shpi. O burri jem, mu veç pak me mu tek unë dal vet. Po thash kishe me dal bashkë se ti për mu rre. Ti mu s'munesh me m'nal. Ha, je ka nis mos me pëlqy këtu, a? Nuk po të dhez ma. Edhe mos me m'pëlqy çka ka lidhje? Jo kurgjo, veç e pate rrok me shumë me gjele, këtu nuk bohet ç'ke menu ti. Këqyre more kush po fol? Ani po m'i mat fjalët me milimetra, kujna? Grus t'vet. Po, se ti po do mu kon gru qysh t'ka menon ty. Po valla, fiks qashtu, topi s'e lun. Ti çfarë burri do mu kon se? A si me musteqe që m'rrolet para grus t'vet. Ëh, aman. Mu m'rrol jo, po edhe me lujt lojën tonde jo. Këqyre more djalin, ku ka bo trim? Ka fol me babën e vet, me vllavin e vet, nona pja bën bukën. Mhm, Ç'kel tash kë? Mos fol pa lidhje. Kush pa lidhje, ona? Po, se kurrfarë trimnie nuk është me najt me familje. Po ty ça po të dhem? Jo, kurgjo. Edhe hajde qe, kena me najt këtu edhe ta shohim kush pe fiton sufrën e nonës tone. Nëse kqyr me fitu gjithë, dije që ki me kon humbësja ma e madhe. Ti zemra jem çdo ditë e ma shumë je tu ndryshu. Jo zemra jem, jo. Veç jom vonu se u desht me kon qështu prej fillimit. Eh more Florian, ti hala s'e din se ça jom n'gjendje unë me bo.